Mollët nuk i hëngren, por ato i përdoren për të gjuajtur drejt shtëpis. E kur nga goditjet me to kuptuan se nuk është askush mbranda, hajnat me gurë në duar u fotën në obar. Pa moskësh, me kapel po, po në pa moska. Veco alarmuan kur e hetuan se krejt kjo aksion u gjiruan nga kamerat e sigurisë së shtëpisë së Halim Berishës në Grashtisë të Prishtinës. Andaj tre hajnat i vendosën maskat. Ma vojnë e kanë marrë një gurë, ati poshtë e kanë thyke dritarën këtu në salën. Prej ati e i kanë orë, kanë hi shkallë dhe për tjetë dhe kanë orë të kjo e dritarja këtu. Përveç kërkimit të gjërave me vlerë, hajnave ju shtua edhe një shqetësim. Po edhe në divjarit, që me gjithë divjarin me gjithë se kur e kanë po kamionën dhe shihen që kanë pas panik. Kështu në kërkim të pajisjes kur ruhen videot e gjiruara, ata gjysmore hulumtuan brenda. Këtë kjo dëmëllim që ka është këtu, është pej hajna. Njëri me armë zjarri bënd e roje, me qenë se të zotët të shtëpisë rrëth orës 22 të së premtës kishin shkuar mësafir diku. E kur erdhen, kuptuan dëmet që undodhen. Që ka këmujt me vlerësu në dëpunin rrëth 7.000 euro dëmë që më kanë bo? Vetëm ari vjedhur kushtoj rrëth 3.000 euro. Do i kanë morë dhe si kanë morë dhe bijuteria ka, nuk i kanë morë, po arin e kanë morë. Në mbrëmjen e së premtës, pas njoftimit, erdhen policët, të cilët dolën prapë të shtunën për t'i marrë edhe video incizimet e hajnave. E zëdhën si Agron Borovci i tha klanit se rasti është në hetim për t'u identifikuar personat. Por me shpo ka rastet të shpeshta këtë zonë, dikosh kërkon ndryshimin e një regulli. Shtos për vjen, shpia për thejnë, po dhe me formu ligjin, dhe me formu shteti ligjin, si të gjona bërë e vlasë. Me qanë se vjedhësit posedonin armë, familjarët e konsiderojnë veten me fatë që nuk kanë hasur në ta.